është komerc, s'është komerc, ka në Shqipëri për shembull. Nisim nga këtu një herë. Deri tani në Shqipëri është parë si një fest që ja vlen të investohet dhe po ta shohim është zbehur, do të thon, ka qenë një moment po pra pa një boom një herë. Që merrnin arkivole, kufoma, gjëra njerëzit, tani ka ardhur në një pikë që është zbehur disi. Pse dhe njerëzit kanë kuptuar që të investosh shumë maramonse për një ditë, për një fest, nuk është se dhe me tregun që ka Shqipëria, nuk është se ka ndonjë, domethënë ka ndonjë benefit të madh bizneset që investojnë. Kështu që kjo pjesa është shikohet më shumë si një atraksion. Për sa i përket shqiptarëve, unë them që më duan më shumë le ta quajmë fjalën popullore sebep. Doni sebep për t'u veshur ndryshe, për të nxjerrur çik atë turpin e ta quajmë neve që vishën në një mënyrë çik më provokuese, çik më intrigante. Dhe kjo pastaj bën atë le ta quajmë sensin e festës. Nuk mendoj që neve kemi e quajmë si një festë që ka lidhje, ne thjesht e quajmë, domethënë po ti shohësh edhe si vishën njerëzit, kryesisht i ketë veshur si vjet. Zakonisht neve imitojmë dhe ndonjëherë imitojmë dhe kështu në mënyrë të rëndom, si po vjet, dhe imitimi ka rrezikshmërinë e vet, por do ta them çka. Domethënë në të shumtën rasteve, atë po dëgjoja në mëngjes që në të shumtën rasteve shqiptarët kërkojnë më shumë të kenë atë element gjakut në veshjet e tyre dhe kaq. Kjo është janë tip gjaksorësh. Kjo është ajo i bën si le ta quajmë si trendi. Por këtë çdo Halloween ka një trend të vetin, që nëse i referohemi dhe rrjeteve sociale, ajo që mua më ka bërë përshtypje këtë vit është që njerëzit janë kaq të zhgënjur nga këto maskat që njerëzit e tjerë kanë vendosur gjatë gjithë vitit, sa bëjnë thirrje që këtë Halloween dilim me fytyrën e vërtetë, mos vendosim më maska. Edhe ishte një tjetër meme e lezetshme që, si më thënë, vinte përballë dy gjinit, femrat dhe meshkujt, një vajzë që ju drejtohet çunave, keni bërë rolin e princeshës gjithë vitin, kështu që për Halloween mos e bëni më, tregoni burra. Domethënë, me sa kanë vënë re këtë vit, vërtet ka ikur ky interesi për të vendosur kungu i gjigant apo arkivol apo rrjeta me rimangash nëpër klube, se sa është kjo dëshira që ti thjesht në dark të shkosh të kërcesh dhe madje shumë klube të njohura të kryeqytetit e kanë ndryshuar agjendën e tyre pikërisht duke ju përshtatur kësaj dite. Pra këngëtarët e mirë që zakonisht performojnë të shtunave ose të premteve do vi sot. Prandaj unë përfshiva shumë festa. Absolutisht, por prandaj përfshim edhe Enrin pa diskutim sepse fakti që festohet Halloweeni duket sikur është biznesi e feston më së shumti, që do të thotë restorantet, pubet, klubet, lounge-et investojnë më shumë aty për të ndier atmosfera, se kanë përshtypjen në shtëpi jo të gjithë ne. Të të bëj një gjë të vogël. Klubet se ekzistojnë mos si koncept në Shqipëri. Lounge-et. Se disco është i tem. Po çfarë janë këto ku po çfarë quajmë këto ku shkojmë në ndar? Ku kërcesh atë doni, po s'kemë më jetë natën ne, kështu që mund të. Po mira, ajo jetave këto është më trëmë nga Covidi, më duket që. Jo, jo, që ka qenë nga Covidi është ndaluar me ligje të tjera, domethënë keca element që nuk kemë më klub. Ku ke klub? Tash i ke. Po vendet ku kërcehen. Sa që rrim pas orës 11 si ja bëjnë ai nëse se jetë dhe kryetari shoqëtar. Ju s'është tjetër ajo. 11. Një sekond, për kryesisht. Sa që rrim pas orës 11 kanë plotësojnë kriteret ligjore që janë vendosura për zhurmat, që duhet emetimit jashtë dhe janë të lejuara, kështu që ajo është e sankcionuar me ligj. Problemi është që ne sot s'kemi. Po dalësh jashtë Tiranë, nuk kem jeta e natës vdes, kështu që okay. Ne po i referohemi Tiranës, dhe Tirana s'besoj se jashtë Tiranë, po jashtë Tiranë kur ka ekzistuar ndonjëherë që të ekzistojë tani. Gjithsesi Enri ka përshtypjen që Halloweeni është një karrem i mirë për klientët, për të ardhur, për të veshur, është marketing shumë i mirë dhe kanë përshtypjet që dhe arkëtimet e bareve apo ish klubeve ndjes paqin, janë shumë të mira. Se sa një ditë normale apo një fest tjetër? Pa tjetër. Edhe fluksi i njerëzve që dalin është shumë më i madh. Është fluksi i njerëzve më i madh, por thash, është më shumë një sebeb. Hajde të mlidhemi, hajde të festojmë një gjë që po pse çfarë duhet të jetë ndryshe? Unë se kuptoj, çfarë duhet të jetë ndryshe? Po pse duhet kemi sebebe? Me Karimin do të tregoj një fabulë e lezetshme. Ishte dikush edhe doli nga kjo jetë edhe hyri në botën e përtemë dhe pa dy porta, Parajsa dhe Ferri. Parajsa hyri tha një qetësi e madhe, një melodi e bukur, kështu e qetë. Hyri në hapi portën e Ferrit, aty një kështu muzikë klabi. Dhe atëherë tha këtu bëkan qefta, dhe gjithë kërcenin. Sa hyri u hap një derë tjetër ra poshtë në zjarr në Ferr. Dhe ngriti kokën pa një demon lart. Ç'a bëni tha ju kërceni aty pun këtu tha? Ky është sektori i propagandës.
Pra, djalli ka një sektor propagande shumë zhvilluar dhe nuk është se janë klabet ose lokalet që të reqin. Djalli të req, sepse i fton në darkën ose në festën e ti. Shigoni që ndikimi ka. Do me thëmë falë që për ndërpres mua më ka thirur djalli sot që u vesha. Duhet friksojmë unë? Po duhet të friksohesh sepse djalli nuk është miku njëri të sharmiku. Ti nuk e njeh djallin. Po ta njihje djallin, do ishte çik më serioze. Në jo, unë nuk duhet ta njoh, më mirë mos ta njoh fare. Atëherë pse ishte? Faleminderit. Si çapi te kasapi. Por se kjo përgati si çapi te kasapi. Ma ka marrë nat që kanë vënë brir, pa haj s'ka gjë. Dhe do të them, çfarë nat në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, meqë kjo është një festë më komerciale. 20 milion amerikanë festojnë këtë festë, kështu që. Ata zbukurojnë shtëpinë. Edhe në bar kur ishte presidenca e Obamës, ishte u bë një bum. Se tash nuk ka. Dhe problemi është kjo që 50% e fëmijëve që mbeten me probleme psikologjike, që shkojnë te psikologu nga ajo çfarë shihi u lë performanca e frikshme me vampira, me shtriga, me gjëra në psiqikën e tyre, plus fillojnë njerëzit shikojnë fantazma që janë demon, pra kjo nuk është kaq e thjesht. Plus atë ditë bën shumë aksidente dhe shumë mëkate. Domethënë shikoni çik çfarë impakt ka? Mëkate të cilit lloj? Mëkate që mëkate bën çdo ditë. Dhe problemi është, por këtë ditë, si mëkati ka një intensitet shumë më të madhë dhe deri kalon në çdo limit, sepse njeriu në një farë mënyre nuk është më vetvetja. Ne i themi posedim. Në qoftë se ti me ndërgjegjes dhe pa ndërgjegje shkon në një botë okulte, nuk je më vetvetja. Fjala bota okulte, domethënë energji demoniake hyn në psiqikën tënde, në fizikën tënde dhe të komandojnë ty, të posedojnë ty. Unë nuk mendoj që kostumi të bën jo kostumi. Mëkatar apo të bësh gjëra se të njëjtat gjëra ti i bën edhe në burdel në klub të shtunën apo të. Është tjetër kur i bën gjërat në instinktin njerëzor, është tjetër kur i bën në ndikimin diabolik, janë ndryshe. Është thjesht një kostum. Po nuk është vërtet është një kostum. Performanca jote tregon një ideologji, një doktrinë. Jo, nuk e tregon në rastin tim, më lejo të kundërshtoj. Më fal, sepse po juve nuk doni të mendoni. Po nëse një qenie njerëzore duhet të mendoni që mund të thuash që mua unë ka vënë që u vendosni është një cowboy. Pra ju për treguar se jeta jote, për shembull, fal, është një performancë që ti je një shtjeshme, je një aventureske. Pra nuk shumë lejon. Është mëkat këtë gjë. Jo, është mëkat, nuk është mëkat, më kupton. Ti vishesh për të dhënë një ideologji, për të vënë një mendim. Po pra, edhe ti je veshur sot për na treguar se djalli është i mirë. Është mbi ditësh. Unë jam veshur për të treguar që djalli ka vesh. Edhe jo, pra jo, unë nuk do të them që unë u zgjova në mëngjes, pash një ëndër erdhi djalli, më pushtoi mendjen edhe më tha sot Adela do të vishësh këtë. Po do të djalli do të jam djalli të tërheq ty, se a kesh ti të shkosh. Kjo ishte një zgjedhje e logjikshme që unë u bazova në 2-3 element. 1, ka qenë trendi momentit veshja, 2, më pëlqen se më shkon. Është fashion. 3, po është sepse jep jep atë çfarë ti beson dhe mendon dhe dëshiron. Prandaj edhe Halloweeni ka kornizat e veta. Nuk më shkosh në një festë Halloweeni i veshur serioz. Shik, po do shkosh pra në performancën që përshtatet Halloweenit. Po jo kryeministi me të çar këtu me një brir këtu ose me një thik këtu. Mund të shkosh po. Po një kryeminist siç e shikojmë neve, të kuruar. Pra se nuk i shkon festës. Që tram mund vishë si spaku për shkak të shkon edhe normalisht. Ne pan pranga apo edhe tram. Pas së spaku është bën. Henry, ha. Gjela tash. U posedova. Ti e feston? Ti vetë feston, i kundër je pro. Unë dikur e kam festuar. Tani nuk e festoj më. Edhe është edhe papa, kështu që nuk e di. Që atë desha ti bëja pyetje. Sot vajza ime e vogël ta dua të vishëm si shtrig. Sepse ka gjithë javën që shikon posedim është, nuk besoj që është posedim. Shikon, nuk është posedim, nuk po themi që ajo demonizua, por është një ndikim, e si një lloj virusi, po në qoftë se virusi ti nuk e kuron, nuk i bë barikad, a i bë një smundje. Pra, po i bëhet barikad deri te torin tjetër, Miron. Dëshira e një fëmije për të shkuar, për të bërë si shtrik, fëmin nuk e demonizon, por ama fëmis i jap një derë, që ajo dera nesër, që ose do ecin atë derë, kur dhe ajo pasaj do jetë një derë paktim. Kështu që fëmis nuk do t'i mësosh të keqen, si nuk jam mësojnë dhe gjërat qia. Ajo e di shumë mirë që shtrigat janë të këqia. Nuk e një fëmija shtrigën. Jo, jo.